Sonte ju siguroj do të dëgjoni një interpretim virtuos. Frederik Ndoci. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Është rikthyer Rik Ndoci mbas një dy javë mungesash. Po ke qenë turne apo jo? Çka kena orën e dytë? Është një pyetje vjetër nëpër shkolla, ju kujtohet çka kena orën e dytë? Çka kena? Orën e dytë kemi një këngë tjetër, një duet. Frederik Ndoci.